Agjencia hapsinore NASA vijon planet e saj për të eksploruar sa më shumë hapsirën dhe planetet cilët na rrethojnë. Dy misione të reja shkencore pritet të nisen në planetin Venus midis viteve 2028-2030, të parët në dekada. Qëllimi është të studiohet atmosfera dhe historia gjeologjike e fshinjit më të afërt planetar të Tokës. The truth of this. Të vërtetat e këtij planeti të turbullt, urime për ekipet që qëndrojnë pas dy misioneve shkencore planetare të NASA-s. Këto dy misione synojnë të kuptojnë se si Venusi u bë një botë e ngjashme me ferrin. Ata do t'i ofrojnë të gjithë komunitetit shkencor mundësinë për të hetuar një planet ku nuk kemi qenë në më shumë se 30 vjet. Shpresojmë që këto misione të çojnë më tej kuptimin tonë se si evoluoi Toka dhe pse ajo është aktualisht e banueshme dhe planetet e tjerë në sistemin tonë diellor nuk janë. Agjencia Amerikane e Hapësirës tha se po kontribuonte me rreth 500 milion dollar për zhvillimin e secilit prej dy misioneve të quajtur Da Vinci Plus dhe Veritas. Da Vinci Plus do të masë për bërjen e atmosferës së dendur venusiane për të ditur më shumë se si evoluoi. Ndërsa Veritas do të hartoj si përfaqen e planetit për të ndihmuar në përcaktimin e historisë të tij gjeologjike dhe pse u zhvillua kaq ndryshe nga Toka. Misioni Da Vinci Plus pritet gjithashtu të ofrojë imazhet e para me rezolucion të lartë të veçorive unike gjeologjike në Venus, të quajtura tesserae, të cilat mund të jenë të krahasueshme me kontinentet e Tokës dhe sugjerojnë që Venusi ka pllaka tektonike. Venusi, njohur ndryshe si Afrodita, është planeti i dytë nga dielli që orbiton atë çdo 224.7 ditë tokësore. Venusi nuk ka satelit natyror, ai është emëruar sipas perëndishës romake të dashurisë dhe bukurisë Venera. Pasionës është objekti më i shëndritshëm natyror dhe për shkak se Venusi është planeti brendshëm, ai kurrë nuk largohet shumë larg nga dielli.